Heroi shqiptarve ishte dhe heroi i Muzeut i Sëri Kombëtar për vitin 2018, tet ekspozita, konferenca shkencore dhe botime, rikthyer në këtë vend ku rrëfehet historia shqiptarët, pasi prej vitesh ata që vizitonin më shumë muzeun ishin turistët e huaj. Ne filluam që në datën 17 janar të vitit 2018 me ekspozitën Moti i Mall, cila ishte një ekspozitë shumë e veçantë sepse përmbante pjesë të artefakteve tona muzeore. Për të dhënë dhe idenë se kjo luftë e Skënderbeut nuk ishte vetëm një luftë e një personi, por ishte një luftë e cila përfshiu njërës fate teritore për një periudhë pothuaj se 100 vjeçare sa është dhe rezistenca arbre. Të shumë të ishin edhe dokumentet që për herë të parë na prezentonin Gjergj Kastriot Skënderbeun për të heroj që njohim. Kemi patur dy ekspozita ndërkombëtare, Patricia Njush, e cila prezantoi 37 libra të rrallë për Skënderbeun, dhe në nëntor neve kishim një ekspozit shumë të rëndësishme, koleksioni albanologjik i Yli Sulës, në të cilin ishin rreth 20 tituj të ri për Skënderbeun që nuk ishin në koleksionin më pashëm të Patricia Njush, dhe po kështu libra të cilat shkonin deri në vitin 1912. 2018 ishte viti i Skënderbeut, por muzeu do të çel kalendarin me një ekspozitë për Ismail Qemalin. Është 100 vjetori i vdekjes Ismail Qemalit, themeluesit dhe një prej etërve të pavarësisë së Shqipërisë. Dhe besoj gjatë muajit janar ne do të paraqitemi me aktivitete të ndryshme rreth figurës Ismailit Qemalit. Ekspozita e parë e Muzeut Historik Kombëtar çelet për publikun më 17 janar.